Para ngushëllime dhe sigurisht në gjitha kjo situatë për ju, tashmë që ka kaluar pak kohë nga atentati që u bë bashortit tuaj, Lulzimit. Shumë e vështirë, dhimbje shumë e madhe. A ishte befasishme për ju apo ka pasur indicie të tjera apo sulme të tjera ndaj tij? Sepse është përfolur shumë për jetën e tij. Ishte shumë befasisht dhe shokuese. Nuk e prisnim ai kur, nuk ka pas konflikte, asmërira, zënka, asnjë lloj gjë. Është përfolur për një përfshirje në një vrasje në Tetov, i cili ka bërë 4 muaj burg. Sa për vrasjen në Tetov, Luli ka qenë thjesht kalimtar aty, ka takuar disa miqtë e vet. Ai që është vrarë është shoku i Lulit. Luli nuk ka kryer kur asnjë vrasje. Kush është ai shtet që ti të kryesh një vrasje dhe të dënoj me 4 muaj burg? U rikthyen në Shqipëri. Me çfarë merrej këtu? Kohët e fundit ka qenë pa punë. Ne realisht ishim shumë keq ekonomikisht. Pa të marrë dhe kredi që të jetonim se nuk ishim. Është përfolur se ka qenë pjesë e bandave kriminale në Elbasan? Jo, jo. Cilat janë këto banda? Asnjë lloj përfshirje. Ku janë këto dosjet që ka qenë ai përfshirë, dosjet kriminale? Ai s'është shtirur një herë kurrë në polici këtu në Shqipëri. Po pse mendoni se si u bë atentat? Nuk e di. A mendoni se ka qenë bashorti juaj epiqendra atentatit? Nuk dua të dal në konkluzione, por un vet nuk e besoj që ka qenë ai objektivi i atentatit. Të donin t'i bënin një atentat aty, ja bënin kur të donin këtu në mes lagjes. Sa ikte, vinte natën, ishte pa makinë, se u tha që është me makinë të blinduar, ka më shumë se një vit që është pa makinë fare. Natën e atentatit i cili u bë Lulit së bashku me Ardianin, ka qenë edhe kushëriri i Lulit. Eta i ka ardhur dhe ka marrë te shtëpia, sepse siç thash Luli nuk ishte makinë. Ka thënë po shkonim të pinim kafen, ishin takuar rastësisht me Ardianin, kishin qenë duke folur në këmbë për jashtë, edhe tha vetëm kur fillojnë të na gjuajnë me plumba, ai ishte shtritur në tokë. Luli ka marrë vetëm një plumb në zemër. Një ndër pistat e cila është përfolur, e cila mund të ketë quara drejt atentatit, ka qenë edhe vrasja Veres Çakat. Ardian Çollaku është thirrur disa herë në polici, ndërsa mendohet se ka qenë edhe Luli i përfshirë në një skem të tillë. Sa për Lulin, kur ka ndodhur kjo ngjarje, nuk ka qenë fare në Shqipëri, ka qenë në Kosovë, mund të vërtetohet me vulat që ka marrë. Praktikisht ju mendoni se Luli ka qenë në momentin e gabuar dhe në kohën e gabuar në vendngjarje? U them se ai ka qenë vërtet në vendin e gabuar. Përmendin fise njerëz të tjerë që ne nuk i njohim, nuk kemi lidhje fare, edhe nuk e di a mbajnë përgjegjësi këta njerëz, këto që flasin kështu nëse mua nesër pas nesër më ndodh diçka në familjen time, që përmendin lloj-lloj emrash. Po në lidhje me Talo Çelën, përfitues se kanë pas një miqësi të mirë, madje edhe kanë bashkëpunuar. Unë Talo Çelën nuk e njoh fare, por di të them që mund të kem pasur një lloj miqësie si çuna lagjes, sepse janë në një lagje këtu. Mund të përshëndeteshin, mund të takoheshin rastësisht në kafenën e lagjes, por që ka shumë vite që as ja kemi dëgjuar më emrin Talos. Është pak dyshuese në gjitha kjo, për të qenë i sinqert. A jeni vërtet e bindur që Luli ka qenë krejtësisht i pastër?